edhepse Kosova ishte viktime aparatures shtetërore të Serbisë. Pas çlirimit dhe shpalljes e pavarësisë, Kosova pranoi të filloi procesin e dialogut me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve. Por edhepse ishte arritur marrëveshja 12 pikeshe mbi normalizimin e marrëdhënieve, e cila thot se të dyja vendet nuk duhet ta pengojnë njëra tjetrën në rrugën drejt bashkimit evropian. Serbia asnjëherë nuk e respektoi këtë marrëveshje, duke e penguar Kosovën në antarësim në organizata të ndryshme ndërkombëtare. Bashkimi Evropian nuk ka pasur asnjë reagim sa i përket sjelljes së Serbisë ndaj Kosovës, por ishte vetë ndërmjetësuesja e këtij dialogu shefja për politikë të jashtme dhe siguri Federica Mogherini, e cila reagoi kur qeveria e Kosovës mori vendim për vendosjen e taksës mbrojtëse prej 100% në prodhimet e Serbisë dhe Bosnisë e Hercegovinës, duke kërkuar tërheqjen e vendimit. Ndërkohë që Serbia ka dhënë kusht tërheqjen e kësaj takse për të vazhduar procesin e dialogut, Komisionari Evropian për zgjerim Johannes Hahn insiston se dialogu nuk ka alternativë pasi që të dyja vendet aspirojnë antarësim në Bashkimin Evropian. Të dyja palët duhet të vazhdojnë dialogun. Nuk ka asnjë alternativë tjetër në qoftë se ata duan të përparojnë në rrugën drejt BE-s. Asnjë vend nuk mund të bashkohet në BE pas zgjidhur çështjet dypalçe. Për Serbinë do të thotë se duhet të përfundojë marrëveshjet me Prishtinën përpara se të bashkohet Bashkimit Evropian. Analisti politik Ramush Tahiri tha se Bashkimi Evropian nuk ka vizion të qartë se si do të përmbyllet dialogu Kosovë-Serbi. Vlerëson se Bashkimi Evropian si garantues i marrëveshjeve nuk po reagon kur Serbia nuk po i zbaton marrëveshjet e Brukselit. Nëse ne kemi dialog për energjetikën tash e 6 vjet dhe nuk e kemi interkoneksionin ose nuk i lihet Kosovës çarkullimi i lirë energjisë dhe kemi probleme edhe tash. Edhe nëse Kosova nuk disponon as hidroelektronën Ujman dhe as stacionin elektrik të Vallaçit, a është në teritor të Kosovës, nëse sot ne ballafaqohemi me dorëheqjen e kryetarëve të komunave të cilët shprehin mos pajtim dhe thojnë nuk e pranojnë sistemin të Kosovës dhe Evropa nuk reagon, do të thonë dialogu është krejt jo dyftysh, po është formal dhe i panevojshëm në këtë formë. Tahiri thot se Kosova nuk duhet të jetë peng i politikave të Bashkimit Evropian. Duhet të besojmë Bashkimit Evropian se Kosova s'ka alternativë, ama duhet të besojmë planit konkret dhe duhet të kemë një vizion të qartë. Nuk mund kërkush të thotë Kosovës ne i kemi zgjedhjet vitin e ardhshëm dhe nuk e di na fitojmë partitë e djathta që janë kundër integrimit të Kosovës dhe kundër pavarësisë Kosovës, po pritni ju edhe ndihmonani se çka do të cilë situata. Si në atë kohë kur në thonin e bashkonu me opozitën të arzoj Miloševiqin tani shofmi se çka do t'i nimojmë Kosovës. Presidenti Hashim Thaçi vlerëson se procesi dialogut me Serbinë është i vështirë, por si pas ti është domëzdoshme arritja e marveshje se paches e cila mundëson njohje reciproke të pavarësis. Gjerat mund të arrihen, mund të konkretizohen, mund të arrihet marveshja paqësore historike, prandaj angazhimi i institucionit Kosovës, por dhe imi personal, duhet i koordinuar plotësisht me SBA-t. Për arritjen e marrëveshjes së paqes, presidenti Thaçi ka marrë mbështetje nga SBA-ja, Gjermania dhe vendet e tjera mike të Kosovës.